jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel. Me ju sonte, Zana, Zhaveli, Emra. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, po takohemi bashkë në edicionin qendror të lajmeve në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor. Të gjitha kazinot pa licencë do të mbyllen nga administrata tatimore e Kosovës. Analistët largimin e Ahmetit e shohin fatale për vetvendosjen. Deputeti Hoti nuk tregon sa deputete kanë nënshkruar mocionin kundër qeverisë. Shqetësuese diskriminimi i grave në punësimet shtetërore dhe private. Administrata tatimore e Kosovës vazhdon të realizojnë mbylljen e lojrave të fatit, të cilat ushtrojnë veprimtari të jashtëligjshme. Zyrtarët e ATK-s thonë se janë vazhdimisht në teren për konfiskimin e mjeteve të këtyre bizneseve, të cilët veprojnë pa licencë të punës. Vendimi i Kuvendit të Kosovës për mbylljen e lojrave të fatit në Republikën e Kosovës është i pakthyeshëm, kurse zbatimi i tij është prioritet për zyrtarët e administratës tatimore. Hamdi Hoxha, zëvendës drejtori përgjithshëm në ATK, thotë se vazhdimisht janë në teren për mbylljen e lojrave të fatit, të cilat veprojnë në mënyrë të jashtëligjshme. Sipas tij, të gjitha ato biznese të cilat nuk posjetojnë licencë punës do të mbyllen. Aktivitetet në këtë kategori të subjekte janë të shtumë dhe do të vazhdojnë në 24 orë në ditë, do të pa paralajmërime, me qëllim që të sigurohet zbatimi dhe respektimi i ligjit në këtë sektor të ekonomisë. Hoxha thot se ATK ka një departament të veçantë në të cilin prezanton të dhënat për qarkullimin e lojrave të fatit. Madje ky i fundit tregon se sa është fitimi që këto kompani deklarojnë brenda një viti. Gjatë vitit 2016, vetëm në këtë kategori, në administratën të tatimore kanë pagu mbi 1 milion euro, ndërsa dhënat paraprake janë që këto subjekte të lojrave të fatit në dëgon kanë paguar aksizë mbi 12 milion. Do thotë, në baza vjetore pagesa aksizës sillet 12 deri 13 milion në vit. ATK kohë më parë ka bërë edhe heqjen e TVSH-s për lojrat e fatit. Këtë veprim të tyre arsytojnë zyrtarët e kësaj të fundit. Është praktike shumë vendeve që i kanë liruar nga TVSH-ja bizneset e lojrat e fatit, do thotë në bazum në këtë praktikë, atëherë edhe në ligjin aktual të lojrat e fatit, por edhe në ligjin e TVSH-s, është kjo kategori e biznesi janë liruar nga pagesa TVSH-s. Gjithashtu si praktike mirë është se TVSH-ja ngarkohet në molla dhe shërbime, ndërsa lojrat e fatit nuk bëjnë pjesë në kategorinë as të molla as shërbime. ATK kohë më parë ka ndërmarrë një aksion për mbylljen e kazinove. Ata shprehen të gatshëm për zbatimin e çfarëdo vendimi nga ana e kuvendit. Për të pakënaqur me vendim janë subjektet që ushtrojnë këtë veprimtari, të cilët e kanë kundërshtuar vendimin. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili po qëndron në SBA si mysafir nderi në edicionin e 7 të forumit botror strategjik, para rreth 1200 pjesëmarrësve nga 10 shtete të botës ka folur për energjinë, infrastrukturën dhe zhvillimin e qëndrueshëm në Kosovë. A i ka thënë se gjatë shtetë ndërtimit është arritur rritje mesatare ekonomike prej rreth 4% për 8 vjet me radhë dhe këtë e konfirmon edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Kreu i shtetit është shprehur krenar që për një kohë rekorde, pa marr asnjë cent borxh, janë ndërtuar mbi 800 km rrugë dhe autostrada, që është gjatësia e njëjtë e ndërtuar nga vitin 1945 e deri në vitet e para të shekullit 21. Në forumin botror strategjik duke e marrë si shembull Kosovën, presidenti Thaçi foli edhe për përpjekjet e presidentit Donald Trump dhe Kongresit Amerikan për gjetjen e një gjuhe të përbashkët në përpilimin e një plani nacional për infrastrukturën. Ndërkohë një ditë më parë, ish kreu i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti ka shënjestruar me kritikat të ashpra korporatën e devolve në kuvendin e Kosovës.
A i krahasoi pasurinë e vëllezërve De Voli me atë të Bill Gates dhe Steve Jobs, por vetë kryetari i Prishtinës Shmenda Meti, i cili vjen nga radhët e vetëvendosjes, kishte qenë prezent në jatin e De Vollëve. Analistët politik vlerësojnë se subjekti i vetëvendosjes në këtë fazë po tregohet i matur nga kritikat ndaj Shmenda Metit, por nuk e përjashton mundësinë që mund të ketë edhe përplasje brenda këtij subjekti politik dhe rastit në fjalë. Deputeti i vetëvendosjes Albin Kurti në seancën e djeshme plenare ka kritikuar ashpër korporatën e De Vollëve, duke potencuar se me pasurinë e tyre, ata kanë krijuar monopolin ekonomik në vend. Por kohë më parë, i pari komunës së Prishtinës, Shpenda Meti, pati qenë në një udhtim në Maltezi dhe si pasojë shënjestruan nga një varg kritikash sepse u gjen në jatin e De Vollëve. Analisti politik Blerim Burjani konceptin e vetëvendosjes e sheh si një subjekt të jetë mbyllur, kur ka tema me shkarkesa negative, siç është rasti i Metit me De Vollë. Ai tha se ky subjekt politik mbrenda për mbrenda soi dominon nga një grup ekstrem, i cili shtrin ndikimin e vet mbrenda vetëvendosjes. Në rast se veç e hapin këtë problematikë negative me shpendin, atër me siguri që do të kemi edhe shka për derdhe ose do të ndalet ma bashkëpunimi i vetëvendosjes me Shmenda Metin. Por, këta janë shumë të kujdeshëm këta dhe nëse këto i bojnë, dhe t'i bojnë brenda vetë aty në dyrëve të mbyllura dhe nuk do t'jetë kur gjë për opinion publik. Edhe pse mund të them që në rast se kjo bëhet shumë e madhe dhe dalin dhona tjera, fakte se jo, vetëm fjalë, atër mund të ndodhe në ndryshim. Mirë, po vetëvendosja Prishtinë i ka gjasat që janë zakonisht vogla. Ju e dini që vetëvendosja ka arë në formë aksidentale në pushtetën e Prishtinë. T'jemi shumë të sinqertë, kur një parti politike si PDK, dikur i ka dhe votat komplet në Prishtinë, ja kanë dhënë në rundin e dytë. Vetëvendosjes për me hjek vetëm një ish kundërshtar të fuqishme që është Lidha Demokratike Kosovë. Gjithashtu edhe analisti politik Ardian Mexhani, tha se largimi eventual i Ametin nga levizja vetëvendosje mund të dëmton të shumë këtë subjekt politik. Mexhani e potencoj se pikrisht ardhja e Ametit e ka forcuar këtë subjekt politik që ta fiton të komunën e Prishtinës. Nuk mund të di konceptin e Zotit Kurti se si e ka mënduar pasi që nas një rast nuk e përmendi direkt Zotin Ameti, mirë po në njërin direkte besoj që mesajë ishte direkt për të duke pasur parasyshe edhe për plasit brenda lëvizës që ka ndodhur pas jatit të famshëm që ju e përmendet. Zoti Ameti në anën tjetër është potencuar disa herë që i ka dhe meq, pikrisht ata njerës të cilet apostrofuan nga Zoti Kurti. Në anën tjetër pas dite kishim edhe një lajmë nga sekretar lëvizë vetëvendosje i cili vazhdon të përkrate fuqishëm kryetarin aktual të komunës Prishtinë, Zotin Ameti. Kujtojmë se i pari Prishtinës, Shpenda Ameti, fillimisht e kishte mohuar të ketë qenë në jatin e De Vollëve, por që në ndërkohë kishte pranuar si një takim miqësor që kishte ndodhur mes tyre. Deputeti i Nismas për Kosovën Enver Hoxha është shprehur për Tribuna Channel se nuk kanë hequr dorë nga emocioni i mosbesimit ndaj qeverisë, por ai nuk ka bërë të ditur numrin e nënshkrimeve të deputetëve që janë kundër qeverisë që drejtohet nga Isa Mustafa. Mocioni mosbesimit të qeverisë ngritur nga Nisma për Kosovën, po shihet si e vetme zgjidhje për të dalë nga kriza. Ky është qëndrimi i deputetit të Nisma për Kosovën, Enver Hoxhit. Ai u shpreh se kjo qeveri ka sjell vetëm dëm e vendit dhe konsideron se zgjedhjet janë opsioni vetëm për të dalë nga kjo krizë. Sipas tij, ky mocion i propozuar nga lideri i Nismës Fatmir Limaj është i domosdoshëm pasi siç thot ai, kjo qeveri nuk është funksionale dhe duhet të rrëzohet e të shkohet në zgjedhje. Ne po shfrytëzojmë një instrument krejtësisht demokratik dhe institucional, siç është mocioni dhe jemi duke punuar që këtë të realizojmë. Unë nuk do të shohëm në data, nuk do të shohëm në atë se çfarë vendime do të marrin partitë në pushtet PDK dhe LDK, sepse ne nuk kemi asnjë marrëveshje as me PDK-n dhe as me LDK-n, as të fshehtë dhe as të hapur. Ne kemi konstatuar dhe konstatojmë se vendi do të shkojë në zgjedhje. Por deputeti Hoxhi nuk ka dashur të flasë rreth shifrave se sa deputet deri më tani e kanë nënshkruar një mocion të tillë. Por që tha se janë duke punuar që t'i grumbullojnë 61 nënshkrime që ky mocion të kaloj, pasi që si pas ti, 29 nënshkrimet për të futur në rendite tashme i kanë. Unë nuk do të flasë me numra, mendoj që kur djenë koha do të shifet ajo, ne po punojmë që ne t'i realizojmë procedurat për realizimin e këti mocioni, duke
lidhur 49 shkrimit, e cila është procedurë e cila dhe në hapë mundësin për da futur në rendite, dhe më ndihë është që ishtë jetë deputetve, se si do të votojnë. Unë po thamë që Nisma e ka kryer obligimin e vetë, ose e ka ofruar një mundësi shtesë për qytetarët, e ka ofruar një mundësi reale edhe për opozitën për të dalur nga kjo krizë. Mocioni është mundësi për të dalur nga kriza. A i ka folur edhe për kryeministrin Isa Mustafa dhe krye parlamentarin Kadri Veseli, Hoti ka thënë se kreret e dy partive në pushtet i ka kapur paniku. Për kryeministrin Mustafa, thot nuk ka se çfarë të festoj, ndërsa turin e Veselit e quan mashtrim. Tori Veseli dhe kryeministrin Mustafa janë e panik. Ata kanë deformuar detyrat e tyre institucionale. Njeri detyrën e kryetarit kuvendit, njeri të detyrën e kryeministrit vendit. Njeri e lëshuar për të festuar për vjetorët e partive, e nuk ka çka festojnë. S'ka çka festojnë, se s'ka çka ju tregojnë qytetarëve. Qytetarëve vetëm mundet me ju tregu që ja kom lënë shtëpia të thotë dhe ja kom përzon 33 jetë nga vendi. Po ashtu dhe zoti Veseli ka filluar me mashtrimin, me turin e mashtrimit, jo të dëgjimit, po vazhdim i mashtrimit, që nga është në thosit, tani po vazhdojnë me zotin Veseli. Deputeti Enver Hoti gjatë kësaj interviste u shpreh se koalicioni AK Nisma do të udhëheq me vendin dhe për këtë është i bindur. Ai tha se Isa Mustafa dhe Kadri Veseli do t'i humbin zgjedhjet nëse mocioni i mosbesimit votohet nga qeveria në tërsi. Qeveria konsiderohet në dorëheqje, por në rast se dështon, atëherë një mocion tjetër i mosbesimit mund të parashtrohet vetëm pas 90 ditëve të ardhshme. Materialet pas kësaj. Kryeministri i Republikës së Kosovës Isa Mustafa ka marrë vendim për emrimin e Ivan Todosijeviç në detyrën e ministri të administrimit të pushtetit lokal. Me këtë rast, kryeministri Mustafa ka pritur në takim Todosijeviç dhe shefin e grupit parlamentar të listës serbe në kuvendin e Kosovës Slavko Simić. Ndërkaq, Mirjana Jeftić është emëruar në postin e zëvendës ministrës së punës dhe mirëqenjes sociale. Më shumë se 600 intelektual e akademik kanë nënshkruar peticionin përmes të cilit kanë kërkuar lirimin e ish kryeministrit Ramusha Radinaj nga shteti francez. Ata sot kanë prezantuar peticionin duke thënë se shpresojnë në lirimin sa më të shpejtë të general Radinajt, ndërsa kanë pohuar se do i dorëzohet ambasadës së Francës gjatë ditës. 603 intelektual të Republikës së Kosovës kanë nënshkruar peticionin kundër ndalimit të Ramush Haradinajt në Francë. Hakif Bajrami, historian dhe përfaqësuesi i intelektualëve, duke prezantuar peticionin drejtuar shtetit francez, tha se beson në lirimin e shpejtë të Haradinajt. Shpresojmë që mas një javë dite Ramush Haradinajt të shpollet se është i lirë, edhe pse si historian shumë dyshoj se shumë agentura evropiane e ato sërbe dhe ruse, po se po, po edhe janë të këtu hytë, publikisht e thamë, që nuk mund të shohin Ramushin. Bajrami tha se 603 intelektualet në nënshkrues të këti peticionin nuk po kërkojnë as një privilegj, vetëm po kërkojnë drejtësi për Ramush Haradinajn. Si pas ti, ky peticionin e shkruar do t'i dorëzohet sot ambasadës së Francës në Prishtinë. Drejtuar gjyqësisë franceze, ndërgjegjes njerëzore, por edhe mbarë civilizimit. Ne si një popull që kur nuk kemi shkelë në tokat huaja, gati që 5 shekuj po na kalon historia duke u ankuar. Ai bëri të ditur se parahetuesve të Tribunalit të Hagës ka dhënë mendimin e tij si historian për Ramush Haradinajn dhe Fatmir Limajn, por që ai thot se në asnjë rast, në asnjë dokument nuk ka pasur prova se ushtria e Kosovës ka bërë krime mbi civil. Përfaqësuesi i intelektualëve tha gjithashtu se në emër të drejtësisë, të luftës së drejtë e ftojnë drejtësinë franceze që të jap fjalët e vet të merituara. Ndërkohë që me 27 prill pritet që gjykata në Kolmar të marrë vendimin mbi çështjen e liderit të AK-s. Ky i fundit është ndaluar me 4 janar nga autoritetet franceze në bazë të një fletarresti të shtetit serb.
Dukuria e ekstremizmit vetar është duke shënuar rënje. Kjo fal institucioneve shtetërore, por edhe të bashkisë islame. Kështu vlerëson krye imami i Podujevës Bekim Jashari. Ai për televizionin ton tha se kjo dukuri ende është e pranishme, por rënja e saj po vërehet dukshëm. Dukuria e ekstremizmit fetar në Kosovë është duke rënë dukshëm. Krye imami i Podujevës Bekim Jashari, i cili vazhdimisht është marrë me këtë dukuri dhe përhapjen e saj në xhamit kosovare, ka thënë se përhapja e kësaj dukurie ka shënuar rënje. Kjo sipas tij dhe fal mekanizmave shtetërore dhe bashkësisë islame. Sipas Jasharit, ende nuk kemi ardhur në një përfundim që të mos frikësohemi nga kjo dukuri, por e rezultatet janë pozitive. Mendoj që Kosova në kohën në cilë një gjindemi tash ka bërë hapa progresiv në luftimin e kësaj dukurie të rrezikshme dhe ne nuk konsiderojmë që Kosova paraqet prodhim të një ekstremizmi me përmasa të mëdha, por duke pas parasysh sulmet e një pasnjëshme që pëndodhin në vendet evropiane, nga element të tillë, mendoj që edhe vendi ynë nuk është imun nga këto. Njëjtë mendon edhe avokati Skender Musa. Ai deklaroi se ekstremizmi është në rënje e sipër dhe se mekanizmat shtetëror kanë një merit të madhe për këtë gjë, e në veçanti policia e Kosovës. Musa shtoi se në grupe të ndryshme të interesit kanë bërë panik të tepërt e të panevojshëm në raste të caktuara. Institucionet shtetërore të Republikës së Kosovës kanë qenë në nivel të detyrës, mundëm me thonë që janë shumë para vendeve të rajonit edhe shumë para vendeve të Evropës përëndimore. Konsideraj se janë egzageru pak ma te për rastet se sa që ka qenë rreziku real se ka pas vepra të tila penale për terrorizëm. Mirë po se përket reagimit të policisë të Kosovës, prokurisë dhe gjykatave, ka qenë adekuat me situatën e paraqitur. Që nga shfaqja e kësaj dukurie në Kosovë, mbi 300 qytetarë kosovar kanë shkuar në Siri për të marrë pjesë në luftërat që janë duke u zhvilluar. Kryetari i Kuvendit të Kosovës ka vazhduar turin e dëgjimit në qytetin e Prizrenit. Ai ka bashkëbiseduar me ekspertë të bujqësisë dhe të blegtorisë dhe me këtë rast ka dëgjuar edhe sugjerimet e tyre. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, bashkëbisedoi të njëjtën me ekspertë të bujqësisë dhe përpunues të qumështit ku Niko Qir ishte Abi Center në Prizren. Qumështarët përveç se kërkuan mbështetje më të madhe institucionale për industrinë e tyre përpunuese, treguan se pse grantet dhe subvencionet po keqpërdoren dhe po dëmtohen bizneset e ndershme. Kryekuvendari Veseli dëgjoi brenga dhe sfidat të cilat i kanë fermerët e industrisë së qumështit. Ai foli edhe për periudhat e mëparshme duke treguar se duke i pasur parasysh statistikat të cilat janë aktualisht, delse në vitin 1989, Kosova i ka pasur 400.000 krerëgjedhe, ndërsa aktualisht janë 260.000. Sektori i bujqësisë ka shumë rëndësi. Ka rëndësi të jashtëzakonshme, janë një sektorët më të veçantë përmes cilës edhe kthimin investim është më i shpejtë. Duke pasur parasysh se 60% e popullatës së Kosovës jetojnë në pjesën rurale, regjistrimi i fundit popullësisë e ka vënë pllakë të fakt. Njëjtën kohë duke pasur parasysh se kemi pasur një traditë. A mund të intensifikohet kjo traditë? A mund të ndryshohet? Se kemi pasur një traditë e mirë, siç kanë qenë shumë vende ku ka pasur një industri më të zhvilluar. Edhe sektorin e qumshtit ju e dini tani. Nuk do të futem në atë pjesën, po a mundet më zhvillu. Ne duhet i të egalujmë situatën e 1989. Se jemi në vitin 2017. Alaidin Fusha, drejtori kompanis ABI, e primtaria e të cires funksionon që nga vitin 1996, ta se problem është shmimi më i lartë se në rajon. Unë mendoj që të kemi më shumë shqitje edhe të jemi të konsumojnë më shumë qumsht, është i vetëmi një qumë shumë shtë i fesë të pasërisu. Po, kime një problem vore, sepse qmimi final, qmimi qumë shtë është pak më i shtrejtë, se sa në rajon. Ndërsa Ministri i Bujqësisë dhe i Zhvillimit Rural Memli Krasniqi theksoi se ka shumë gjërat e mira në sektorin e qumështit, por ka ende shumë probleme dhe sfida. Është evidente që mund flasim për shumë gjërat mira, por ka ende shumë probleme dhe shumë sfida, për cilat
kemi diskutuar dhe diskutojmë vazhdimësi. Edhe prodhues dhe përpunues të tjerë të qumështit në Kosovë kërkuan lehtësira fiskale institucionale për veprimtarinë e tyre. Krye Prokurori i Kosovës Aleksandër Lumezi ka mbajtur sot një konferencë për media ku ka publikuar raportin e punës së prokurorisë për vitin 2016. Ai në fjalën e tij ka folur për vrasjet e pas luftës, luftimin e korrupsionit dhe kërkoi nga prokurorët angazhim maksimal për vitin 2017. Krye Prokurori i shtetit Aleksandër Lumezi ka paraqitur sot në një konferencë për media raportin vjetor të punës për vitin 2016. Ai në fjalën e tij rreth letrave të presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, nëse prokuroria e shtetit ka hetuar vrasjet e pas luftës, tha se i kanë marrë seriozisht letrat e presidentit me qëllim zbardhjen e shumë çështjeve të luftës dhe pas luftës. Një numër i këtyre lëndëve janë trajtuar dhe hetuar nga prokurorët e Unmikut dhe nga prokurorët e Uleksit. Në disa raste kemi vendime përfundimtare. Në raste tjera, cilat janë të potencuara në letrën e presidentit, janë duke u zhvilluar hetimet nga prokurorët e Uleksit për disa raste të krimeve të luftës, të cilat kanë ndodhur gjatë vitit 98-99. Duke paraqitur raportin vjetor për vitin 2016 të punës së prokurorisë së shtetit, Lumezi tha se në vitin që shkoi ka pasur rritje të efikasitetit duke u zgjidhur raste të korrupsionit, krimit të organizuar, terrorizmit e të tjera. Nëse e bëjmë krahasimin me vitin 2015, sa i përket lëndëve të ndryshme, rezulton se në vitin 2016 kemi pasur rritje të theksuar të numrit të lëndëve të zgjidhura. Përkatësisht, gjatë këtij viti kemi zgjidhur 20.782 lëndë të natyrave të ndryshme, më shumë se në vitin e kaluar. Për më tepër, Lumezi theksoi se është krijuar një klimë mosbesimi në sistemin e drejtësisë, për shkak të efikasitetit të ulët në luftën kundër korrupsionit, por pavarësisht këtij vlerësimi, sipas tij, prokuroria e shtetit ka pasur rezultate konkrete. Në këtë drejtim, kemi hetuar dhe ngritur akt akuza për herë të parë për ministra në detyrë, ish ministra, deputet, kryetar të komunave, zavens kryetar të komunave, ish kryetar komunave, kryetar gjykatave, ish gjyqtar, prokuror, polit. Lumezi gjithashtu foli edhe për pronat e uzurpora në Kosovë që prej pas luftës, duke thënë se në bashkëpunim me policinë për herë të parë pas 15 viteve kanë arritur që nëpërmjet procedurave penale t'i largojnë uzurpatorët nga pronat e uzurpuara, të cilët deri atëherë ishin të paprekshëm. Ndihmi prokurorit. Vetëm 13% e femrave në mosh janë të punësuara në vendin tonë. Shifër kjo shqetësuese në rast se krahasohet me atë të gjinisë mashkullore. Edhe kriteret për të fituar një vend pune dallojnë nga sektori në sektor. Jeta Berisha, aktiviste për të drejtat e grave, është shprehur se për Tribuna Channel në shumë raste nga gratë kërkohet që të bëjnë edhe një test të shtatzanisë për para se të pranohen në punë. Të dhënat e fundit të publikuara nga Agjencia e Statistikave të Kosovës janë shqetësuese për numrin e vogël të femrave të cilat janë të punësuara në vendin tonë. Duke u bazuar në raportin e fundit të ASK-s, shihet se vetëm 13.1% e femrave në mosh pune janë të punësuara, ndërsa në anën tjetër 44.9% e meshkujve në mosh pune janë duke punuar. Jeta Berisha, aktiviste për të drejtat e grave, tha se gratë në vendin tonë janë të diskriminuara në shumë aspekte, ndërsa në vendet e punës ato diskriminohen për shkak të moshës dhe gjinisë. Gratë diskriminohen për shkak të moshës tyre edhe aspekti gjinor. Sipas Berishës, përveç CV-s, në shumë raste nga gratë kërkohet që të bëjnë edhe një test të shtatzanisë përpara se të pranohen në punë. Ka shumë kompani, për shembull, kompani private, cilat kërkojnë grave para se të punësohen, përveç asaj pjesës esenciale, CV-a me fotografitë ku duken ato në pamjen e tyre të jashtme, të bëjnë edhe një test të shtatzanisë, po ashtu po ju kërkojnë edhe më shumë rreth planifikimit të tyre familjar, gjë që është kundër të gjitha normave njerëzore. Edhe deputetja Lirie Kajtazi nga LDK-ja tha se diskriminimi i grave fillon qysh nga hapja konkursit për ndonjë vend të punës, duke vazhduar pastaj në shumë sfera deri tek ngacmimet seksuale. Ne kemi evidentuar raste të tilla diskriminimi edhe që nga koha kur hapet një konkurs. Në konkurs shkruhet se kërkohen moshat e reja, që ka i përjashton me njerë fuqin tjetër punëtore, që janë të afta për punë, po që në start diskriminohet, duke mos se përjashtu edhe vrajtësinë nga cmimet seksuale, cilat ne edhe institucionet tjera, si që është edhe i avokatit popullët edhe
institucionet tjera i evidentojnë si probleme. Në anën tjetër, Drin Haraqia nga Ministria Punës dhe Mirëqenies Sociale, përmes një përgjigje elektronike, ka bërë të ditur se gjatë vitit, realizojnë shumë projekte të përbashkëta që kanë për qëllim punësimin e grave dhe të rinjeve. MPMS dhe APRK gjatë vitit realizojnë shumë projekte të përbashkëta që kanë qëllim punësimin e grave dhe të rinjve. Disa nga ta janë projekti promovimi punësimit të rinjve në Kosovë. Në lidhje me shkeljen e të drejtave të punëtorve në Kosovë, është diskutuar edhe dje në seancën e kuvendit si pas kërkesës të deputetve Bekim Haxhiu dhe Gjevahire Zmako, të mbështetur edhe nga 8 deputet të tjirë. Si pas raportimeve, vetëm në 5 vitet e fundit në sektorin e ndërtimtaris, 61 qytetar kanë humbur jetën në vendin e tyre të punës, ndërkaq 220 të tjirë janë lënduar. Me e qëllim të mbështetjes dhe gjetjes së mundësis për punësim dhe hapjen e bizneseve dhe përmirësimit ekonomik, Alianca Kosovare e Biznesit ka hapur sot zyrën regionale në Gjakovë, ndërsa deputeti Shaib Muja u shpreh se kjo zyrë do të ndihmoj bizneset e këti qyteti. Në Gjakovë sot do hap zyra e re e Aliancës Kosovare të Biznesit. Në kuadrët e kësaj dege, në Gjakovë do të punsohen disa kuadro profesionale që do të ndihmojnë dhe do të mbështesin misionin zhvillimor të ekonomisë vendore, e në veçanti të sektorit prodhues. Kryetari i AKB-s Agim Shahini tha se në Gjakovë në të kaluarën ka pasur një industri të zhvilluar prodhuese dhe eksportuese, por pas luftës kjo anë ka mbetur e shkatruar. Nga dita sot me shumë bashkëpunim të ngushtë me këtë zyre, ju themi se nga sot, Alianca është një partner i ri, një mundësi e re, një alternativ e re për bizneset e region të juaj. A i tha se AKB-ja do t'i ofroj Gjakovës investor të ndryshëm me qëllim të rritjes ekonomike dhe punësimeve të reja. Argent Feto, kryetari kësaj dege në Gjakovë, tha se hapja kësaj zyre ka për qëllim të nxis politika më të mira për zhvillimin e kësaj one. Se ka qëllim nxitjen e politikave në zhvillimin regionin tonë. Ndërsa Shaib Muja, deputet i kuvendit të Kosovës, tha se hapja kësaj zyre tregon më së miri se sektori privat është tyla e zhvillimit ekonomik. Jeni duke bërë një punë jashtëzakonisht rëndësishme. Ky është një mesazh për gjitha institucionet e Republikës Kosovës që të tregohet se sistemi privat është mbajtës i shtetit. Në kuadrët e degës në Gjakovë do të punësohen disa kuadro profesionale që do të ndihmojnë dhe do të mbështesin zhvillimin e ekonomisë vendore. Po ashtu, me këtë rast u shprëndojnë mbi 50 certifikata që u mundësuan antarësimin në Aliancën Kosovare të Biznesit. Në vazhdim ndjekim bllokun e lajmeve ndërkombëtare. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan e ka kritikuar ish-presidentin amerikan Barack Obama dhe kancelaren gjermane Angela Merkel, për shkak se Obama kishte dështuar të vepronte në përputhje me marrëveshjen e arritur rreth partisë jashtëligjshme të punëtorëve Kurdistan. Dhe hezitimi të Merkelit për ta uruar atë në fitoren e ngushtë në referendumin e 16 prillit për ndryshime kushtetuese. Si pas Erdogan, administrata Obama e kishte mashtruar Turqinë rreth bashkëpunimit kundër punëtorve të Kurdistanit. Ndërsa i pyetur rreth Merkelit, e cila si ja ka uruar fitoren në referendumin që ashton pushtetin atij, Erdogan ka thënë se ajo ishte shenjë se ajo ndihet fajtore. Tani mund të vlerësojmë këtë si ndërgjegje fajtore, duhet ta pyetni atë për këtë nëse keni rast, ka thënë ai. Zëvendës presidenti amerikan Mike Pence vizitoi të njëjtën xhamin më të madhe të Indonezisë dhe përshëndeti praktikën e modernuar të Islamit në vendin musliman më të popularizuar të planetit, duke theksuar se ishte një burim frymëzimi për botën muslimane. Ai vizitoi xhamin i Tichlal me një minare të bardhë me diametër prej 45 metrash, një ndërtesë që mund të presë deri në 200 mijë besimtarë. Islami tradicionalisht i modernuar në Indonezi është një frymëzim për botën, deklaroi Pence në përfundim të bisedimeve me presidentin indonezian Joko Widodo. Pence hoqi këpucet para se të futej në xhamin më e madhje në Azin Juglindore. Ai shoqëroi nga bashkëshortja dhe dy vajzat të cilat mbanin me këtë rast një shami në kokë, si dhe nga imami i madh Nusraudin Umar. Shikues të nderuar, kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni veb-faqen gazetatribuna.com. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj një natë të mirë.